Buongiorno cari miei amici italiani, questa lezione è una conversazione per principianti in albanese. Oggi parliamo di direzione. Quindi, cominciamo. Prima di tutto, vediamo una panoramica delle parole. M'falni, m'falni, mi scusi, mi scusi. Plagi. Plagi, la spiaggia. Dua, dua, il verbo volere. I pari, il primo. E para, la prima. Është larg, është larg, è lontano. È lontana. Është afër. Është afër. È vicino. È vicina. Është majtas. Është majtas. È a sinistra. Është djathtas. Është djathtas. È a destra. Është drejt. Është drejt. È dritto. Harta, harta, la carta geografica. Adesso vediamo il dialogo. Quindi, m'falni, m'falni, mi scusi. Po, c'far problemi kene? Po, c'far problemi kene? Sì, qual è il problema? Kam humbur dhe nuk kam hart. Kam humbur dhe nuk kam hart. Mi sono persa e non ho una carta geografica. Kuptoj. Ku doni të shkoni? Kuptoj. Ku doni të shkoni? Capisco. Dove vuole andare? A e dini se ku ndodhet plazhi? A e dini se ku ndodhet plazhi? Sa dove si trova la spiaggia? Jeni në drejtim të gabuar. Jeni në drejtim të gabuar. E nella direzione sbagliata. Mos. A është shumë larg nga këtu? Mos. A është shumë larg nga këtu? Oh no, è molto lontana da qua? Jo, është afër. Jo. Është afër. No, è vicina. A mund të më tregoni drejtimin e duhur? A mund të më tregoni drejtimin e duhur? Mi può indicare la direzione giusta? Patjetër. A doni ta shkruani? Patjetër. A doni ta shkruani? Senz'altro. Vuole prendere nota? Jo, nuk është nevoja. Kam një kujtesë të mirë. Jo, nuk është nevoja. Kam një kujtesë të mirë. No, non c'è bisogno. Ho una buona memoria. Në rregull. Merrni kthesën e parë djathtas. Në rregull. Merrni kthesën e parë djathtas. Va bene. Prenda la prima a destra. Kthesa e par djathtas. Kthesa e par djathtas. La prima a destra. Më pas shkoni majtas në stacionin e karburantit. Më pas shkoni majtas në stacionin e karburantit. Dopo vada a sinistra verso la stazione di servizio. Majtas në stacionin e karburantit. Majtas në stacionin e karburantit. A sinistra verso la stazione di servizio. Vazhdoni drejt për 2 kilometra. Vazhdoni drejt për 2 kilometra. Continui dritto per 2 chilometri. Drejt për 2 kilometra. Drejt për 2 kilometra. Dritto per 2 chilometri.
Ok. Do të kesh shkollën në të djathtë. Do të kesh shkollën në të djathtë. Vedrai una scuola a destra. Shkolla në të djathtë. Shkolla në të djathtë. La scuola a destra. Kalon mbi ur dhe plazhi është në të djathtë. Kalon mbi ur dhe plazhi është në të djathtë. Vada sopra il ponte e la spiaggia si trova a destra. Plazhi ndodhet pas urës. Plazhi ndodhet pas urës. La spiaggia si trova dopo il ponte? Po, nuk mund të mos e shohësh. Po, nuk mund të mos e shohësh. Si, non può non vederla. Ok, faleminderit shumë. Ok, faleminderit shumë. Ok, grazie mille. S'ka problem. S'ka problem. Non c'è problema. Questa era la conversazione per oggi e vi prego, trovate un amico o un'amica, così praticate questo interessante dialogo e potete imparare la lingua albanese. Se vi piacciono i miei video, potete iscrivervi sul mio canale Viola DJ, è molto molto importante per me. Poi ho anche la pagina Facebook Let's Learn Albanian. Ho un gruppo Facebook, Learn Albanian with Viola, ho Instagram, Learn Albanian with Viola, Twitter, Al with Viola, eppure se volete imparare la lingua albanese con me in privato, io faccio lezione su Skype e potete contattarmi sul mio indirizzo email giulbegai@gmail.com. Grazie mille per seguirmi e vi mando un grosso bacio. Ciao, mir bashim.